Shumë suksese për komtarën Kuqeze, jemi një. Uroj komtarën, të fitoj prej Zvicrës vetëm 1-0. Adi, urojmë përfaqësuese së Shqipërisë sukses në kampionatin e Francës që do të mbahet në qershor. Shpresoj se nuk do të na zhgënjejnë rezultatet që do të arrijnë këtë kampionat. Suksese! Shqipnia po fiton sigurt. Shqipëri urime dhe i shola i jep 5 gola. Ja, është gëtova, është i plinja. Bravo! Ka dole! Urime Shqipëri! Në jemi me të mirët, shpresoj që Shqipëria do të kualifikohet me të tjetë. Urime me fat, urime Shqipëris, komtarës fitore. Suksese komtarës! Të uroj një fiture, dy fiture, tri dhe katër. Gjama do një via, via, është Kosova, është Shqipëria. Urime Shqipëri. Shqipëri të uroj fatë, 5 gruba. Urime Shqipëri e rove! Mi kisha uru suksese dhe për fiturën këmëtore shqiptare. Shpresoj dhe uroj që të fitoj këmëtoria jorë me 4 gola! Urime Shqipëri të dua shumë. Shqipëri të dua shumë. Shqipëri që të morë me ty. Shqipëri në Euro 2016 të mëjë të dua shumë. Shqipëri që fitore. Shqipëri si dëshiroj fitore dhe vetëm fitore. Na bëj krenarë. Shqipëri uroj sukses. Shqipëni ta uroj fitoren. Alel Albani, Alel Albani, ola gjeni! Skuadra shqiptare ju lutem thoni në shtëpi me fitore. E gjithë të tova me ty i Shqipëri. I uroj sukses kombëtarës së Shqipërisë. Shpresoj ta fitoj kampionatin evropian. Shqipëri si uroj fitore dhe vetëm fitore. Kombëtare na bëj krenarë. Shpresojna që komtarja e jonë e Shqipëris ka me mëri shumë, ka me nakëzu me fitore të veta, me shku me pjesë Paris, edhe shpresëm dhe i finale me mëri. Përpara komtare. Shqipëri uri me fitore. Përpara komtare. Krenojmë me ju komtare, rovë Shqipënia urime. Urime Shqipënia. Shqipëmorë. Suksese komtare. Shqipëse komtare. Uroj fiture komtares. Uroj fiture në komtares 2016. Bona dhe krenor me 15 qëshur. Uroj sukses komtares ku që zi në erën 2016 në Francë. Uroj shumë suksese komtares së Shqipërisë. Uroj fatë komtares shqiptare në lojnë e asme në Francë. Suksese këmëtarës, ju urojna dhe me nga zbarë fëtyrën. Fitore të gjitha lojtë. Shpresoj që të të fitojmë në garen 2016. Ju uroj suksese këmëtarës të Shqipërisë kundër lojës në Francën. Forca Shqipëri, forca Shqipëni. On i dëshiroj shumë suksese Shqipërisë. Ju uroj në fitore Shqipërisë, një fitore suksesin edhe për pora. Shpresoj që të fitojmë në medalja jonë. Shqipëri në jemi me ti. Uroj fat komtares 2016.